Këto karige u rezervuan për gra. Kjo pasi krejtubimi është për to. Atyre që erdhe në ngjarje në vetë vendosjes ju ngjitën sloganet e partisë, edhe Albin Kurtit po ashtu. Rolin e grave dhe vajzave në parti e shoqërie lartësoi njëra prej kandidateve për deputete. Grat kur nuk kanë qenë egoiste në luftën për të mirën e shoqërisë. E këto unë e shoh pash çdo ditë brenda lëvizjes së shoqërisë tonë. Të buarave u drejtua edhe një tjetër pretendente për urse në parlament, anëse ndodhët largë. Tinka Kurti që u bënëm pa kohë më parë e roku pikrish këtim. Duhen spitale të forta, maternitet e ginekologji serioze, ku gratë nuk detyrohen të lindin veceve të spitalit si që ka ndodhër. Mirë po, për fuqizimin e gruas folin edhe burat e partisë. Të gjitha nivellet e arsimit, nga qerdhet deri të universitetet, do t'jenë pa pagesë. Kështu do t'ju lecohet jeta grave që bëjnë punë të dy fisht në shtëpi, por edhe jashtë saj. Kur mori fjalën pretendenti për kryeministër, përshëndeti fillimisht disa gra që sakrifikuan për lëvizjen. E nderuara nëna Xhemile, ardh. Kurti u lidh për fjalën gjysmë, teksa tha gratë meritojnë të kenë të drejtat e barabarta me burrat. Kur vjen puna të drejtësia e të respekti, përsëri janë më pak se gjysma. E kur vjen puna të prëndësia, janë shumë më pak se gjysma. Pabarazia gjinore në shoqërinë dhe institucionet tona duhet kritikuar, kundërshtuar e luftuar. Qeveria jonë e re, pas zgjedhjeve demokratike të 6 shtetorit, është kushti dhe mundësia, zotimi ynë dhe garancia jonë për juve. Me që ishte ditë e diel, aktivitetet e vetëvendosjes vazhduan në formë pikniku. Pishat e Slatinës u gjetën si vend ideal për pak fushat. Edhe kandidatët e kësaj anë kërkuan mbështetjen e fush Kosovasve. Teksa potencuan se në zgjedhjet e 2 viteve më parë, VV fitoi më së tepërmi. Po marrim zotime prej atyre qytetarve që këto 2 javë në vazhdim kanë me u mundu që me rritë bindshëm fitoren e lëvizjes vetëvendosjes. E për kandidatin tjetër të kësaj komune, 6 shtetori ka rëndësi më të madhe se sa vetë zgjedhjet. Gati pesha e 6 shtetorit është e barabar me peshen e fillimit të luftës në Kosovë. Më thonë, është aq e madhe. Pra, po e fillojmë një farë lufte, po pa armë, një farë lufte me votë. Edhe Kurti, kur foli këto, e cilësoj 6 shtetorin si datë një ditë të madhe kundër të keqës. Tash kemi referendum. E mira kundrejt keqës, e drejta kundrejt gabushmës, e dobishmja kundrejt dëmshmës. Një qytetar ja premtoi lëvizjes votën e tij, por me një kusht. Do t'ja u hapim votën. Kjerini është e shlosh si loti, po me onë votën. A, i lutëm juve gjithve, edhe na edhe ju të arrujmë votën më zvirë. Garancin për këtë e mori nga Kurti. Në çdo vend votim. Çdo vot mbrohet, çdo vot numërohet dhe komisionerët dhe vëzhguesit tonë janë garancioni për këtë.